Një atentat me armë zjarri u regjistrua mes ditën e kësaj të hënë në Shkodër. Ngjarja ndodhi rreth orës 12:30 në rrugën e fshatit Vukatan, ku dy persona që po udhëtonin me një motociklet hapën zjarr në drejtim të një mjeti Hyundai që ishte në ecje. Mjeti drejtohej nga 30 vjeçari Fation Harusha, nipi i deputetit të Partisë Socialiste Luan Harusha, i cili fatmirësisht arriti ta devijonte makinën nga rruga në kohë, duke shmangur plumbat, një pjesë të cilëve përfunduan mbi ato mjet. Pas të shtënave, dy atentatorët u larguan me shpejtësi, ndërsa në vend gjarje mbërriten më njëherë uniformat blu, të cilat ngritën postblloqe të shumta përgjatë gjithë zonës me qëllim kapjen e autorëve. Ende nuk dihet shkaku i atentatit, ndërsa një grup hetimor ka nisur punën me qëllim zbardhjen e plotë të ngjarjes. Sipas policisë, deri tani janë shoqëruar disa persona, të cilët po merren në pyetje.